Mbrëma, sot miratuam në mbledhjen e radhës të qeverisë një marrëveshje të rëndësishme midis programit zhvillimit të Kombeve të Bashkuara dhe qeverisë shqiptare, i cili është një instrument që është përdorur me shumë sukses që prej vitit 2013, kur ne filluam të dizenjojmë dhe më pas ta implementojmë reformën teritoriale dhe të gjithë reformën e decentralizimit të qeverisjes drejt pushtetit vendor. Dhe ky program është i tretë në radhë, quhet Start 3, dhe është një instrument që bashkon disa donator që janë të përfshirë në reformën e decentralizimit të Shqipërisë dhe në atë që quhet modernizimin e qeverisjes vendore në Shqipëri, së bashku me qeverinë shqiptare, kanë krijuar një fond të përbashkët. Donatorët që do i bashkohen këtij instrumenti në Start 3 janë Bashkimi Evropian, Suedia dhe Zvicra, së bashku pra me qeverinë shqiptare dhe me PNUD-in. Kryesisht, ky program, ky fond, do të shkojë për të përsosur edhe më tej dhe modernizuar edhe më tej shërbimet në nivel lokal. Atë revolucion që ne bëm me digitalizimin e shërbimeve në qeverisjen qendrore, ne duam ta çojmë edhe në qeverisjen vendore, dhe një pjesë rëndësishme e këtij fondi do të shkojë pikërisht për këtë gjë. Dhe nga ana tjetër do të ngrej instrumenta monitorimit të performancës të qeverisjes vendore. Një instrument shumë i rëndësishëm që sigurisht do të bëjë të mundur që në bazë të performancës të çdo bashkie, atëherë dhe vëmendja jo vetëm e donatorëve, por dhe vëmendja e qeverisë shqiptare do të jetë asimetrike, duke u nisur nga niveli performancës të çdo bashkie. Kështu që besoj se suksesi i kësaj marrëveshje është i garantuar, sepse i tillë ka qenë edhe në dy marrëveshjet e para që kemi bërë me të njëjtin instrument. Faleminderit.